I nderuar kryetari i Komunës së Ferizajit, zotri Agim Aliu, të nderuar deputet të Kuvendit të Republikës së Kosovës, të nderuar pjesëtar të policisë së Kosovës, shumë e nderuar familja Lazi, të nderuar shoqëri, kolegë dhe dashamir, të nderuar ju të pranishëm. Faleminderit që sot me 1 maj pikërisht në ditën ku Isak Lazi, më falni, do të festonte ditëlindjen e tij të 69. Jemi mbledhur për t'i bërë dhuratën e tij më të mirë për punën dhe veprimtarinë e tij jetësore prej katrave. Isak Lazi u lind me 1 maj 1955 në fshatin Sojev të Ferizajit. Në një familje me vlera të larta kombëtare dhe patriotike, nga dy prindër të përndjekur dhe të ish burgosur baba i Lazit dhe nëna Hafije, dhe ishte fëmija i tretë i tyre bashkë me motrën Hanifën. Isaku shkollën fillore e nisi në fshatin e tij të lindjes në Sojev. Deri në klasën e dytë dhe më pas vazhdoi në shkollën fillore Gjon Sereqi në Ferizaj. Ishte vendosur në qytet për shkak se familja kishte vendosur të jetojë në aty. Shkollimin e mesëm e mbaroi në shkollën teknike Pjetër Bogdani në Ferizaj, ndërsa shkollën e lartë e vazhdoi në Mitrovicë dhe e përfundoi atje për makineri. Isak Lazi kishte një përvojë të gjatë në profesionin e kameramanit, ku do të mbahet mend kontributin e veçantë në informimin e publikut. Karriera e filloi në vitin 1980 në radio-televizionin e Prishtinës. Ndërsa në fillim të vitit 90 u detyrua të përfundonte punën prej kameramanit për shkak se regjimi atëhershëm serb kishte detyruar për atë çështje. Por nuk e ndaloi punën. Ishte larguar nga puna, por me kamerën e tij personale vazhdoi ta ushtronte këtë profesion. Kamerën ja kishte siguruar familjari i tij Shaban Kadiri dhe vazhdoi ta ushtronte atë punë. Pas përfundimit të luftës, profesionin prej kameramani Isaku e vazhdoi në televizionet lokale. Fillimisht në Gjilan, në televizionin MEN, pastaj në televizionin Liria, Festina dhe Tema, ku dhe u pensionua. Disa herë ka qenë përball lensit të kamerës së Isakut. Prandaj në cilësinë e kryetarit të parë, në cilësinë e kryetarit të komunës së Ferizajit, ftoj për një fjalë rasti zotrin Agim Aliu. Shumë e nderuara dhe e dashura familje Ilazi, shumë të nderuar familjar e miq të bacës Isak, drejtues të lartë të shtetit të nivelit lokal dhe të nivelit qendror, shumë të dashur bashkëtetar të Ferizajt, zonjan dhe zotrin. Sot në ditëlindjen e Isakut, me 1 maj, bota në kalendarin e saj shënon ditën e punëtorëve. Kjo datë që sinonim ka punën është pra ditëlindja e tij. Punëtorit që me veprën e tij mishiron çdo shkronjë të kësaj fjale, bashkëtetarit ton në amshem të ndriturit Isak Lazi. Sa e afërt është dita kur Isaku mori përjetësin. Madje shumë kujt në këtë sallë jam i bindur se ikja në amshim e Isakut i duket e pavërtet. Kjo nga që Isaku jeton me ne, jeton me skujtimeve tona më të mira, frymon me veprën e ti që la gjurëm të thella në mbamendjen e gjithë së cilit, jeton e na sheh i buzëqeshur nga lartë sot, kur po përkujtojmë veprën e tij. Isakun e kisha mik tepër të veçantë. Ishte ai që për dekada prapas fyrit të kamerës ishte gjithnjë i buzëqeshur. Prore energjik e ishte gjithashtu dëshmitar i zhvillimit ton politik në rrjedhës dekadëshe ku lundroi në ura të qeta e në fortuna politika, ekonomia, arti e kultura, si dhe ngjarjet me karakter historik në Ferizaj e në Republikën e Kosovës. Jeta e Isakut ishte një betejë e çdodijshme për të mirën, ishte shëmbëlltyr e pasionit, përkushtimit, devotshmërisë e respektit të profesionit, çka e bëri të shquhshëm mes të tjerëve e të dashur si asnjë tjetër.
Isaku buzqeshi edhe në ditët e zymta të shëndetit të ti, nga i buroj gjithnjë energjia më e pastrat, më e sinqert, më pozitive, për gjithë në rretin e ti. Ditëlindjen e fundit, Isakut ja urova për mes një video mesajji me fjalët që përqojnë në respektin më të plot, vlerësimin më të sinqert, për mikun tim të shtret që ishte i ri në zemër, i ri në mendje, energji plot gjithmonë i tillë deri në frymën e fundit të tij. Të papërfillshme ishin dhe sfida shëndetësore për Isakun, të cilat nuk ja penguan vrapin mijëra kilometrik të karrierës së tij deri në ditët e fundit kur sosi jeta e tij për të ngrirë momentet që shënuan një epokë të punës për të cilën ai është autori, ai është meritori, ai na la për shkëmb. Sot, në këtë shirit filmi, zënë vend, sigurisht fjalet më të zgjedhura, spikasin epitetit më të larta e fisnike të miqve, bashkëpunëtorve, të gjithëve që njohëm Isakun, ekran gjigant kë, nga i cili lëshohen rrezet mbi jetën e ti, përkthyer në sinonim të mirësisë, punës e ndershmërisë. Zonja dhe zëtërin, ta kundrosh ferizajn e së kalorës në optikën e valeve televizive, materialeve dokumentare, skenave që i takojnë merituashëm historisë, pa më të voglin dyshim, ku do e në skajtë e ti gjenë veprën e Isakut, e ku të ndodhë ishte autorsia e ti, originaliteti që t'i pizante një njëri që shkryu vitet e jetës e ti për t'i dhenë jetë, për t'i bërë të pavdekshme momentet që bashkë si popull kalua. Nuk ishte se si të ishte ndryshe Isaku. Ishin lerat e shura familjare, tradita e gërshetuar me kontribute të çmuara adetare, ato që brumosën karakterin e ti për të përkthyer më pas në vetë shembullin e ti. Natyrisht në këtë ditë mëzie, për kujtimi për të vdekurin e gjallë, përjetësisht mes nesh, loti në rjedh shtegut të dhëmbjes në zemrat e gjithë secilit për nesh, po njëkohësisht ngrej kokën lartë, krenaria për vlerat që përfaqësonte të shëgimin që në la i ralli Isaku në mes nesh. Familje shumë ndërruar i Lazi, ju kolegë të medias, shoqërisë civile, miq të Isakut, jini krenar me familjarin tuaj që i takon me vlerat e ti gjithë shoqërisë. Jini krenar e zemër plot për brezat që i të shëgoj ai. Vepra ti fletë zëshëm sot për të kaluarën e të të flasë pashtershëm edhe për të ardhmen. Nga qieli ku përjetë amshueshëm shpirti ti, qelë sot e përgjithmonë mirësia e ti, zemër e pastërt e energjia e pakufi për të bekuar në jetë të jetëve familin e ti, për të nabekuar ne si të rizajas me shembullin që la pas. Baca Isak, ti që ishe rrezë mirësie në jetën e të gjallëve, atjen nga lartë, nga përjetësia e pararëse së paskaj, në ndëjqën me të shikimin që le pas. Ti që hidhërimin nuk e njohë, të buzëqeshur të kemi të skalitur të gjithë në zemër. Ti që përtesën e përbuze, sinonimi punës e përkushtimit për herë të këne do të mbetësh. Baca Isak, ku qiejt të lëshojnë në rrezet e diellit, ne ndjejmë buzëqeshin tënde të ngrot nga lartë, zemrën tënde të pastër që kulloj gjithë një mirësi, andaj jetë ti, është kujtimi yt i pavdekshëm në këtë botë vdekatare. Baca Isak, e rënd sa pesha e tokës së ferizajt, sojevës tënde, është mali yt për ty, por sot një besatim kemi vënë. Një marveshje fjale kemi lidur që të të kujtojmë si ishe ti gjithë një, të buzëqeshur e krenar, jo me lotë e dhëmbje e vaj. Ju faleminderit. Një shtrim për kamerën dhe punën e media, Isaku përveç se ka trashëguar të djali ti, a i nuk është ndalur me kaq. Profesionin e ti e ka trashëguar edhe të kolegët e ti dhe të knjigi i ti. Andaj në cilësin e kolegut dhe familjarët e këtoj Arber Ibrahimi që të jetë një fjallë rastje. Nderuar kryetar, nderuar deputet Kuvendit Kosovës, të nderuar përfaqësues të partive politike,
të nderuar pjesëtar të policisë së Kosovës, me shok të Shamir Tisakut edhe të familjes. E kam pak vështirë të flasë të para jush për shak të emocioneve edhe lidhës që e kam pas me dojen. E gjithashtu më zdo një detyr edhe me vështirë të flasë edhe në cilësine familjarit, por edhe në cilësine bashkëpunëtorit, shtu që do të provoj të jam edhe objektiv gjithashtu. Lidhja ime me Isakun, jove si dojen e për, është forcu edhe në kohën e gjatë fëmijërisë, kur unë kam qenë gjenerat, kemi qenë fakt gjenerat bashkë me djalin e tij Petritin, edhe nga klasa e parë dhe në klasën e 8 kemi qenë në të njëjtën klasë. Kjo padyshim ka bërë që lidhjet e tona më qenë më të afërta, sepse mua dhe Petritin na kanë dhënë, shpeshherë na kanë dhënë vetëm gjumi. Kështu që frekuentimi ka bërë lidhjen tonë akoma edhe më të fortë. Kjo s'do të thotë që një pa dhe mbesat e tjerë kanë qenë më pak të lidhur me te, për kundra ze, sepse Isaku ka qenë natyre tjilë i dashtën e afërt me gjithë thajse njëjtë. Që lidhe ka vazhdu, dhe më thonë vazhdimësi, por në kone adolescences, ne kemi fillu me qenë edhe bashkëpunëtor profesional me te. Unë kujtoj shumë mirë kohën kur kam fillu, dhe më thonë hapat e parë, të kamerës bashkë me dojen, si për mu, si për bashkëpunëtor të tjerë, sepse ka qenë numëri madh i të rinjve të cilët e kanë trashëgu kamerën nga i. Po e s'ka bërë në fardalimi prej njëve që kemi qenë nipa ose prej dikuj tjetër që s'ka qenë familjar me the. E ka trashëgu edhe i ka vonë aftësitë e ti edhe profesionalizmin e ti edhe të këtë tjerët. Ka ndodhë një shkëputje të zonë fizike me sme edhe Isakut gjatë kohë sa unë kam qenë studimi e shtetit, po kjo s'ka ndiku as pak në mardhonjën tonë, dhe në momentin që unë jam këthy e kemi vazhdu edhe si dojën e, po edhe si kolegë në të njëtën kohë. Pas këthimit, tem ne kemi vazhdu me qenë kolegë edhe në disa televizione lokale, edhe bashkëpunimi unë ka qenë i vazhdu shumë deri, po mendoj, dhe disa vite rreshtë. Të gjithë ata që kanë pasë fatin me punu me Isakun, e dinë mirë se cili ka qenë Isaku, qëfar karakteristika ka pasaj, edhe cila ka qenë lehtësia me punu me te në teren. Ata e dinë që sa do që tereni është punë e vështirë nga stari, Isaku me batutat e ti edhe me qiltërsin e ti e ka bo punën edhe më atlet. Në të njëtën kohë, Isaku ka qenë në një loj ndërmjetësusi mes institucioneve ose përfaqësuesve politik edhe medias, sepse ka bërë një loj facilitimi mes ty në dy komponenteve, duke qenë se për Isaku në dyrt kanë qenë të hapura gjithka. Në aspektin familjar, nështë ta nuk më takon në dhatë shumë të flasë dhe të thurë lavde për Isaku, sepse prapë për e përsëris nuk e di sa mund të jem objektiv. Me që thate e them që Isaku ka qenë një pik burim, një pik nisje e se cilit organizim familjar edhe ndrejat me te kanë qenë njerëz zakonisht mira. Edhe kjo jo, pëse ne kemi zakon që të livdojmë njerëzit pas vdekjes, po ka qenë me të vërtet kështo. Unë nuk kësha dorësht me zxatë te për, sepse do të fletë e dokumentarit dhe njerëzit që kanë qenë, janë pjesë e dokumentarit, për më lejoni që në emër të familjes edhe në emër të gjithë kolegve, që falenderoj që keni gjithë kohë, keni ndo kohë sot në këtë ditë, edhe është ditë pushimi, edhe keni gjithë kohë më ardhë, e me nënderu edhe neve si familje, po edhe veprën e Isakut, edhe kontributin e ti që ka dhamë për kështë është. Ju falenderoj, ja zërë në shumë. Falenderoj. Falenderoj shumë, Arbër. Në fjallë të ti, Arbër, i vetë se e tërmendi se në vazhdim të shojnë një dokumentar. Por ne nuk kemi pamje të mjaftueshme të zotrit Isak Ilazi, për shkak se puna e ti ka qenë prapa kamera dhe fokusi ti kemi qenë ne, dhe asë njerë nuk ka qenë pamja e ti në fokus të kamerës e ti. Andaj, juftoj që në vazhdim të ndjekim një dokumentar kushtuar punës dhe veprimtarisë e ti prej kameraman. Prej të vetës, këmë kalim në për shumë etopa. Kamera, gazetaria, është
që të rjef. Ti edhe mërzitës në të besoj punë, po prafë punë është me ne. Se jam suën me të mojë jasë, unë e mos më pohën vetë bërë bisedu së të me më pohën. E, ko ka pak është tijë. Njeriu që një jetë e kaloi me kamerë në dorë, po ju dronë dhe asaj nësë shumëti. Në një prej paraqitjeve të ti të ralla, ku po feston të pensionimin e ti me miqë dhe familjarë, do të kliste për peshën e fjales që po transmiton të për mes syrit të kamerës. Isak Ilazi, shenjat e lidhjes së përjetshme me kamerën i kishte shfaqur qysh në vitet e para të shkollës fillore në Vendlindje, ku edhe do të kthehej t'i takonte shokët edhe pas shpërngulljes së familjes Ilazi në Ferizaj. Në verën e vitit 1990, Isaku dhe kolegët e RTP-s dëbohen nga puna vetëm se nuk pranuan të nështroheshin urdrave të regjimit të atëherë shëmësërë. Caka, si kurse i referoheshin meqt e kolegët, ishte burë me karakter të fortë, që nuk do të dorëzoj para asnjë sfide. Merita atina punën që e respektoj këtë, të me pesë më të këtë, të rëtë këtë, edhe u avancurë është këtë kamerëmonë, kemi pasë terene lejlej shumë në to, me i skopën po kemi kamerëve fort mirë. Pas luftës deri në pensionin, Isaku do të punonte në televizionet Liria, Testina dhe Tema. Me autoritetin e humorit të ti, gjithnjë ishte udhërrëfyes për kolegët, shpesh më shumë se kaq. Isaku ka qenë jo vetëm kameraman, por edhe vizionar. Unë po besoj që gjithë njerëzit do të mësojnë nga vepra e tij, nga jeta e tij, nga shëmbëtyra e tij. Por unë po besoj që ajo që ai ka lënë si arkiv, do të jetë historia e Ferizajit, do të jetë historia e kombit, dhe se cili nga ne do të gjejë aty çurmat e jetës, sakrificës dhe gjithë asaj që është dashur të bëhet në kohën ku është kërkuar kjo dhe që është e paktuar nga Gjerimet që ka realizuar Isaku për një jetë të të, do të ngjallin kujtime, miqve dhe kolegëve të ti, jo vetëm në qytetin e Ferizaj, por gjithandej Kosovës. Pra, Cakën do të kujtojmë si një njeri me vlera të larta njerëzore dhe profesionale.